Avokati Korab Sejdiu i angazhuar nga Jute Kredit konsideron se vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës nuk është i pranueshëm dhe kërkojnë pezullimin e tij. Çka është mirë është që po e kërkojmë shtyrjen e ekzekutimit në gjykatë, brenda ditëve do të dorëzohet. Dhe kjo çka do të arrinte është që të shpëtoj ose të eviton të problemet më e juve të për klientin ton, por edhe për Kosovën dhe për poshtë të tretë. Përfshi këtu, pra, të shpëtoj Jut Kredit Kosovë nga likuidimi dhe shurja, të ruan vendet e punës për afërsisht 320 punëtorve. Avokatja tjetër e angazhuar nga Jute Kredit, Evelyn Kantër, tha se vendimi Bankës Qendrore të Kosovës i marrë më 6 dhjetor, është i padrejti, i pabazuar dhe i lëshuar pa kurfar njoftimi para prak. Synimi ynë që nga fillimi ka qenë që ky plan i biznesit t'i nënshtrohet edhe ndryshimeve. Këtë ja kemi shpjeguar edhe kushtet e Bankës Qendrore për ndryshimet që mund të pasohen në krahasim me planin fillestar. Gjithashtu kemi dorëzuar edhe planin e ri tek BÇK. Mirë po nuk kemi marrë komente ndaj këtij plani, që do të thotë se Jute Kredit nuk ka bërë kurfar shkelje sa i përket planit ton të biznesit. Në këtë konferencë për media u tha se burimet e financave dhe aksionaret e Jute Kredit janë transparente dhe e respektojnë ligjin. Kjo kompani vepron në Moldavi, Shqipëri, Maqedoni të Veriut, Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Thank you all.